përshëndes të nderuar shikues nga studio e lajmeve në Blu Televizion. Kundërshtime ndaj reformës së re territoriale vijuan edhe këtë të shtunë në Bashkinë e Selenicës. Banor të zonës, përfaqësues të fshatrave, intelektual, përfaqësues të bashkisë dhe qytetar u mblodhën në qendër të Selenicës, ku zhvilluan kuvendin e Selenicës për hapat që do të ndërmerren në vijim për të kundërshtuar këtë projekt. Kundërshtimet ndaj reformës së re territoriale vijuan dhe këtë të shtunë në Bashkinë e Selenicës. Banor të zonës, përfaqësues të fshatrave, intelektual, përfaqësues të bashkisë dhe qytetar u mblodhën në qendër të Selenicës, ku zhvilluan kuvendin e saj. Gjatë takimit u diskutuan argumentet pro dhe kundër reformës territoriale, e cila parashikon shkrirjen e Bashkisë së Selenicës dhe bashkimin e saj me Bashkinë Vlorë. Paralelisht, pjesëmarrësit diskutuan dhe hapat që do të ndërmerren në vijim për të kundërshtuar këtë projekt dhe për të mbrojtur vazhdimsinë e Selenicës si më vete. Një prej organizatorëve të këtij kuvendi, Lia Bomba, shpjegoi arsyet që çuan në organizimin e këtij takimi. Ai renditi argumentet pse sipas tij Selenica nuk duhet të humbas statusin e bashkisë, duke theksuar historinë, shtrirjen territoriale, numrin e fshatrave dhe nevojën që shërbimet të qëndrojnë pranë qytetarëve. Bomba i komentoi gjithashtu edhe deklaratat e deputetit Ardit Bido, i cili është shprehur në favor të shkrirjes së Bashkisë së Selenicës. U mblodhëm sot në këtë kuvend reflektimi. Jam përfaqësues nga fshatrat, të cilët me mendimet tuaja që do të jepni, do të na vini në binarët e duhur për të vazhduar nga sot derisa të arrijmë tek qëllimi ynë final. Mos lejimin e shkatrimit të qytetit Selenicës. Mos lejimin e bashkisë Selenicës të zhduket nga Selenica dhe të bashkohet me Vlorën. Jemi mbledhur për të mbrojtur të drejtat e komunitetit tonë, për ta dëgjuar atë. Bashkia e Selenicës ka një histori, ka një identitet, ka një të ardhme, ka 47 fshatra. Zëri ynë do të jetë i qytetëruar, i argumentuar, por dhe i vendosur, sepse ne kërkojmë drejtësi dhe respektim të vullnetit banorëve. Ish kryetari i Bashkisë së Selenicës, Përparim Shametaj, foli kundër reformës territoriale. Për të, kjo reformë sakrifikon zonën. Ajo sipas Shametajt nuk sjell asnjë zhvillim, ndërsa tha se duhet gjetur zgjidhje të pyeten banorët e zonës dhe të gjendet një dakordsi më e mirë për të gjithë. Për ata që e kanë projektuar, është e dhimbshme për ne, për të gjithë banorët e kësaj bashkie, po është edhe pa nevojshme. Të them sinqerisht, kujt i duhet? Pse bëhet? Për çfarë qëllimi është kjo që shkrihet Bashkia e Selenicës? E ndërthurur fort bukur me lumin e Vlorës, me histori të madhe. Sot jemi mbledhur këtu sinqerisht në një kuvend. Të mbledhim një kuvend burrash dhe të marrim disa vendime. Unë kam qenë kryetar bashkie atje. Dhe asnjë projekt, asnjë gjë nuk e ka firmosur. E kam refuzuar me gjithë banorët. Dhe di shumë mirë profesor Sibrati. Në takim folën dhe banor dhe intelektual të zonës, të cilët kërkuan të hiqet dorë nga reforma territoriale që parashikon bashkimin e Selenicës me Vlorën. Sipas tyre, një vendim i tillë do t'i detyronte qytetarët të udhëtonin drejt Vlorës edhe për shërbimet më të thjeshta administrative, duke krijuar vështirësi sidomos për banorët e fshatrave. Ata u shprehën se Selenica rrezikon të mbetet në ares me më pak investime dhe më pak vëmendje nga institucionet, ndërsa theksuan se kjo bashki ka identitetin, historinë dhe potencialin për të vijuar të funksionojë si njësi e pavarur vendore. Jam pak i tensionuar edhe i zhgënjur në këto momente që është hedhur jo shashk, por është hedhur një bombë e fuqishme që kërkon zhbërjen, kërkon zhdukjen e identitetit të një krahine të madhe me integritet, me histori në shekuj, me identitet territorial, kulturor, ekonomik, historik dhe gjithë shka i duhet një komuniteti që të quhet komunitet ekzistent, i gjallë dhe aktiv. Kush u kujtuo se ekziston dhe kjo zonë? Një gjë të bukur e bën. Ndërhyn të zhdukja e identitetit kulturor dhe historik. Se si mund bëhet një reformë dhe të dalë sa më suksesshme. Kryesorja është diskutimi me komunitetin, një diskutim shumë i gjerë, jo si që bërë të tjera. Sepse, a e bën këtë reformë para kaq vitesh?
nuk dëgjuan asnjë vërejtje tonën, nuk bën asnjë lloj konsultimi dhe sot po dalin vetë dhe thonë që ora duhet bërë ndryshe. E nuk mund të mbetet asgjë për ne nëse shkon. Unë jam për të bërë bashkitë më të vogla. Dhe tjetër jam që në këto diskutime të ngrihet problemi i autonomisë. Në përfundim të kuvendit të Selenicës, pjesëmarrësit u shprehen se do të vijojnë përpjekjet institucionale dhe qytetare për të kundërshtuar reformën territoriale. Ata theksuan se synimi i tyre mbetet ruajtja e Bashkisë së Selenicës si njësi e veçantë e pushtetit vendor. Edhe qytetarët të Divjakës në protest kundër çdo nisme që mund të çojë në ndryshimin e statusit të Bashkisë Divjak, sipas tyre. Ata kanë kërkuar që kjo bashki të vijojë të funksionojë si njësi e veçantë administrative. Qytetarët e Divjakës kanë dalë këtë mbrëmje në protest kundër çdo nisme që mund të çojë në ndryshimin e statusit të Bashkisë Divjak, duke kërkuar që kjo bashki të vijojë të funksionojë si njësi e veçantë administrative. Protestuesit shprehen se Divjaka ka të gjitha argumentet dhe kapacitetet për të mbetur bashki, ndërsa kundërshtojnë çdo vendim që, sipas tyre, do të cënonte funksionimin administrativ dhe zhvillimin e zonës. Bashkia Divjak përbëhet nga 5 njësi administrative: Divjak, Tërbuf, Gradisht, Grabian dhe Remas, me një qytet dhe 36 fshatra në territorin e saj. Sipas të dhënave të censusit 2023, bashkia ka rreth 25.900 banor rezident, ndërsa gjendja civile evidenton rreth 56.800 banor. Ekonomia e zonës mbështetet kryesisht në bujqësi, sektor në të cilin janë angazhuar një pjesë e madhe e familjeve të qytetit dhe fshatrave. Krahas bujqësisë, vitet e fundit është zhvilluar edhe sektori i shërbimeve dhe akomodimit, i nxitur veçanërisht nga rritja e turizmit. Parku kombëtar Divjak, Karavasta dhe Laguna janë ndër pikat kryesore që tërheqin çdo vit një numër në rritje vizitorësh, vendas dhe të huaj, duke i dhënë zonës një potencial të rëndësishëm për zhvillimin ekonomik dhe turistik. Në protestën e zhvilluar këtë mbrëmje, qytetarët kanë kërkuar që çështja e së ardhmes së Bashkisë Divjak të mos vendoset pa dëgjuar zërin e komunitetit. Për qytetarët, Divjaka nuk është thjesht një njësi administrative, por një komunitet me histori, ekonomi, territor dhe interesa të përbashkëta, të cilat sipas tyre kërkojnë ruajtjen e statusit aktual të bashkisë. Protestuesit kanë deklaruar se do të vijojnë përpjekjet e tyre deri në mbledhjen e firmave të nevojshme për organizimin e një referendumi, me synim që qytetarët të shprehen vetë për të ardhmen administrative të Divjakës. Mesazhi i tyre këtë mbrëmje ka qenë i qartë: Divjaka duhet të mbetet bashki dhe vendimin për të ardhmen e saj duhet ta thotë vetë komuniteti. Fshati Vodic pas shumë vitesh do të ketë një urë të mirëfillt mbi të cilën mund të kalojnë edhe automjetet. Banorët e këtij fshati në zonën e Labërisë në Selenicë prej vitesh kalonin në një pasarel e cila nuk ofronte asnjë kusht sigurie. Për herë të parë pas shumë vitesh makinat do të kenë mundësi të futen edhe në brendësitë të fshatit. Fshati Vodic pas shumë vitesh do të ketë një urë të mirëfillt. Banorët e këtij fshati në zonën e Labërisë në Selenicë prej vitesh kalonin në një pasarele e cila nuk ofronte asnjë kusht sigurie. 4K Voçeliku si edhe disa dërrasa si Bazamend ishin vendkalimi i këmbësorëve, banorëve të fshatit për vite me radhë prej komunizmit, ndërsa tashmë në zonë ka përfunduar në total ndërtimi i urës së re të Vodicës. Një urë kjo e mirëfillt mbi të cilën mund të kalojnë edhe automjetet. Ka përfunduar në total ndërtimi i urës së fshatit të Vodit. Siç mund ta ndiqni edhe nga pamjet, kjo urë e gjendur në bashkinë e Selenicës ka marrë tashmë një tjetër pamje. Është asfaltuar deri në fund dhe gjithashtu është pajisur me të gjithë elementet e sigurisë për të vendosur në funksion të fshatit, i cili tashmë do të ketë një urë krejtësisht të re. Drejtuesit e automjeteve e linin më parë makinën në hyrjen e pasarelës së vjetër, duke mos patur mundësi të futeshin në fshat me mjet. Pasarela përbënte një rrezik të shtuar për jetën e tyre pasi në ditët me mot të përkeqësuar, lëkundi duke shkaktuar më tepër frikë. Për herën e parë pas shumë vitesh makinat do të kenë mundësi të futen në brendësi të fshatit. Madje në Vodic në hyrje të fshatit është futur edhe furgoni i linjës që më parë priste pasagerët tek rruga e Lumit të Vlorës. Ky është një projekt i realizuar nga Bashkia e Selenicë me vlerë rreth 95 milion lek me TVSH. Punimet ishin parashikuar të zgjasnin 4 muaj, por në terren puna zgjati 2 fishin e këtij afati. Kjo urë sot është pajisur me bariera anësore teksa është ndërtuar edhe një trotuar në gjerësi minimale për këmbësorët. Aty është instaluar edhe ndriçimi rrugor si edhe sinjalistika e posaçme e rrugës që do të plotësohet në VMC.
Një zjarr i rëm pas mesnate në zonën e Palasës ka alarmuar jo vetëm pak banore dhe pushuesit në këtë zonë. Sot në operacion edhe 2 helikopter, ndërsa në teren 10 forca zjarfikse, efektiv të ushtrisë dhe strukturat të tjera të emergjencave civile, të angazhuara për izolimin dhe shuarjen e vatrës së zjarrit. Vazhdon të jetë aktiv dhe i fuqishëm zjarri në zonën e Llogaras pranë tunelit, ku flakët prej orësh kanë përfshirë sipërfaqe me shkure dhe pyll. Në terren ndodhen 10 forca zjarfikse, efektiv të ushtrisë dhe strukturat të tjera të emergjencave civile të angazhuara për izolimin dhe shuarjen e vatrës së zjarrit. Zjarri ka rënë rreth orës 2 pas mesnate në zonën e Palasës pasi kalohet tuneli i Llogaras, duke alarmuar banorët dhe pushuesit që ndodheshin në këtë zonë. Flakët janë konstatuar gjatë natës së të premtes, ndërsa menjëherë pas marrjes së shërbimet zjarfikse janë nisur drejt vendit të ngjarjes për të ndërhyrë dhe neutralizuar situatën. Për shkak të orarit dhe errësirës, ndërhyrja është kryer me kujdes, ndërsa zjarfiksit kanë punuar për të izoluar vatrën dhe për të parandaluar përhapjen e flakëve në një sipërfaqe më të madhe, veçanërisht në kushtet e temperaturave të larta dhe pranisë së bimësisë së thatë. Aktualisht në operacion kanë marrë pjesë dhe 2 helikopter, të cilët kanë ndërhyrë nga ajri për të frenuar përhapjen e flakëve në terrenin e vështirë. Punë avion pa ndërprerje, ndërsa autoritetet mbeten në gatishmëri deri në neutralizimin e plotë të zjarrit. Fatmirësisht nga informacionet paraprake nuk raportohet për personat e lënduar apo dëme në banese dhe struktura pranë zonës së përfshirë nga flakët. Ende nuk dihen shkaqjet e rënies së zjarrit, ato pritet të përcaktohen pas verifikimeve në terren dhe hetimeve përkatëse. Shërbimet zjarfikse vijojnë monitorimin e zonës për të shmangur riaktivizimin e vatrave të zjarrit, ndërsa autoritetet po ndjekin situatën në Palas. Pas rreth 8 orësh përpjekjesh, zjarri i shëra në zonën mes fshatrave Asim Zeneli dhe Saraqinisht në bashkinë e Gjirokastrës u izolua dhe u fik plotësisht. Në operacion u angazhuan të gjitha forcat e MZSH, Gjirokastër, zjarfikës nga Bashkitë Fshinje dhe forca vullnetare të Bashkisë Gjirokastër. Në Gjirokastër përgjatë mesnatës së dieshme dhe orëve të para të ditës së sotme janë regjistruar zjarre masive në zonën midis fshatrave Asim Zeneli dhe Antigone. Pas rreth 6 orë luftë të pandërprerë me flakët, efektivet e shërbimit të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit, me përkushtim, profesionalizëm dhe sakrificë, bën të mundur izolimin dhe fikjen e plotë të zjarrit në orën 4:45 të së shtunës. Si pasojë e zjarrit u përfshi nga flakët një sipërfaqe e konsiderueshme me barishte dhe shkure. Terreni i vështirë dhe bimësia e dendur e bën ndërhyrjen tepër të vështirë, por fal angazhimit maksimal të forcave në terren u shmang përhapja e mëtejshme e flakëve. Nga vlerësimet paraprake dyshohet se është një zjarrvënie e qëllimshme, pasi zjarri ishte shpërndar në 4 vatra të ndryshme. Organet ligjzbatuese kanë nisur hetimet dhe po punojnë për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Policia e Vlorës njofton se janë finalizuar brenda 24 orëve të fundit 2 operacione policore, siguria dhe transportuesit, për goditjen e armbajtjes pa leje dhe të shpërndarjes së lëndëve narkotike. Sipas policisë janë bërë në pranga 4 shtetas. Finalizohen brenda 24 orëve të fundit 2 operacione policore, siguria dhe transportuesit për goditjen e armbajtjes pa leje dhe të shpërndarjes së lëndëve narkotike. Vihen në pranga 4 shtetas. Sekuestroi një armë zjarri pistolet, 5 kg lëndë dyshuar narkotike kanabis sativa, një sasi kokaine, 6 fishek dhe 2 automjete. Në Vlorë, në kuadër të operacionit policor të koduar siguria, u arrestua në flagrancë shtetasi EO 30 vjeç banues në Vlorë. Ai u kap në parkingun e një lokali në zonën e Lungomares, ku gjatë kontrollit fizik në çantën e tij u gjetën dhe u sekuestruan një armë zjarri pistolet me 6 fishek, 2.18 gram lëndë narkotike kokainë dhe 4.46 gram lëndë dyshuar narkotike kanabis sativa. Në Sarandë, si rezultati e hetimeve proaktive 3 javore të kryera me metoda speciale të hetimit, shërbimet e Komisariatit të Policisë Sarandë në bashkëpunim me Drejtorinë e Forcës së Posaçme Operacionale, si dhe Forcën Kombëtare të Sigurisë njësia Tiranë në drejtimin e Prokurisë së Sarandës, finalizuan operacionin policor të koduar transportuesit. Gjatë operacionit u vënë në pranga 3 shtetas. AN 31 vjeç banues në Lukov me precedent penal në fushën e narkotikëve dhe pranëmbajtje pa leje. KJ 26 vjeç banues në Sarandë me precedent penal në fushën e narkotikëve. AC 30 vjeç banues në Lukov. 3 shtetasit u kapën në flagrancë në rrugën Ivicë Sarandë pranë urës së Kakomes, duke lëvizur me 2 automjete. Gjatë kontrollit në automjeti që drejtonte AN, ku udhtonte edhe AC, u gjetën dhe u sekuestruan 5 kg lëndë narkotike kanabis sativa, e dyshuar se transportoi me qëllim shitje në Sarandë dhe Ksamil. Nga hetimet dyshohet se shtetasi KJ lëvizte me automjetin tjetër për të monitoruar itinerarin dhe për të sinjalizuar praninë e shërbimeve të policisë. Vijojnë hetimet për dokumentimin e plotë të kësaj veprimtarie kriminale dhe për identifikimin e shtetasëve të tjerë të përfshirë. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë për veprime të mëtejshme.
Skadon këtë të shtunë afati për të aplikuar për kompensimin e çmimit të naftës nga operatorët e transportit publik. Administrata tatimore i bën thirrje subjekteve të aplikojnë për të përfituar rimbursimin 50 lekë për çdo litër naftë që kanë blerë për gjatë periudhës mars-prill-maj 2026. Skadon këtë të shtunë afati për të aplikuar për kompensimin e çmimit të naftës nga operatorët e transportit publik. Administrata tatimore i bën thirrje subjekteve të aplikojnë për të përfituar rimbursimin 50 lekë për çdo litër naftë që kanë blerë për gjatë periudhës mars-prill-maj 2026. Kjo mbështetje financiare u miratuar nga qeveria në maj për shkak të shtrëngimit të karburantit prej luftës në lindjen e mesme. Por për kompanitë e transportit kjo mbështetje është e pamjaftueshme për sa kohë çmimi i naftës vjen ende të jetë i lartë. Shoqata Kombëtare e Transportit Qytetas më 31 korrik është drejtuar përsëri me një letër ministrit të infrastrukturës Enea Karakaçi, ministrit të financave Petrit Malaj dhe ministres së ekonomisë Delina Ibrahimaj duke kërkuar zgjatjen e kompensimit edhe për 3 muaj, qershor, korrik dhe gusht, pasi ditët e fundit ka arritur deri në 214 lekë për litër. Nëse kjo situatë do të vijojë, ekziston rreziku real i përkeqësimit të likuiditetit financiar të operatorëve duke ndikuar drejt për drejt në përmbushjen e detyrimeve ndaj punojësve, furnitorëve, institucioneve tatimore dhe kreditorëve të tjerë. Një situatë e tillë do të cënonte jo vetëm stabilitetin ekonomik të operatorëve, por edhe vazhdimsinë e shërbimit të transportit publik për qytetarët, thuhet në shkresën dërguar qeverisë. Gjithashtu ata kërkojnë thjeshtim të procedurave për të përfituar kompensimin. Përshpejtimi i këtyre procedurave do të ndikonte drejt për drejt në përmirësimin e gjendjes financiare të operatorëve dhe në garantimin e vijimësisë së shërbimit, thuhet në letër. Qeveria doli nga regjimi i bordit të transparencës që caktonte çmimet e karburantit më 19 qershor, kohë kur nafta po shitej me 176 lekë dhe benzina me 166 lekë, ndërsa në ditët e fundit të korrikut karburanti është shtrenjtur ndjeshëm duke arritur në 214 lekë për litër, prej tensioneve në rritje në lindjen e mesme. Të nderuar shikues, kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen. Bashkë miru pafshim.